Shteti nuk forcohet me retorika politike, vajsuese dhe shfajsuese. Ky ka qenë mesazhi kreut kuvendit Ilir Meta në kushtet kur në media flitet, prepothuajse një javë për një krizë në koalicion. Pas kërkesës së Metës për të thirrur Këshillin e Sigurisë Kombëtare kanë qenë të shpeshta përplasjet mediatike mes deputetëve dhe ministrave të LSI-s dhe PS-s, por për kreun e LSI-s tashmë duhet punë dhe jo fjalë. Zgjidhja institucionale me përgjegjshmëri të plotë dhe jo retorika konfliktuale politike, fajsuese dhe shfajsuese, do ta çojnë angazhimin ton për forcimin e shtetit ligjor dhe sundimin e ligjit në vend në nivele të reja, shumë më të larta dhe të qëndrueshme. Ky është vizioni dhe kjo është përgjegjshmëria e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Deklaratën Meta e bërë gjatë takimit me strukturat e Njësisë 5 në Tiranë në kuadër të konventës zgjedhore të kryeqytetit. Nga njëti aktivitet, sekretari përgjithshëm i kësaj force Indrit Brahimllari përcolloi një tjetër mesazh për koalicionin, kur tha se vendimet e mëdha nuk mund të merren vetëm, por në bashkëpunim të plotë dhe pa arrogancë. Nga Njësia 5 gjithashtu, përveç çështjeve partiake dhe koalicionit, kreu i LSI-s foli dhe për rikonfirmimin e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara ndaj Kosovës nëpërmjet sekretarit të ri të mbrojtjes në SBA, James Mattis. Stabiliteti dhe siguria e Kosovës është një prioritet shumë i rëndësishëm edhe për administratën e re të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kjo është tërë pozitive duke patur në konsiderat tensionimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi kohët e fundit. Në një raport të zbuluar nga mediat, shefi Pentagonit Mattis konfirmoi se SBA do të mbrojë Kosovën dhe se NATO do të qëndrojë atje për aq kohë sa do të jetë nevojshme.